moment do të lidhemi në këto momente me shkencëtaren dhe studiuesen Klaudia Hoxha. Përshëndetje, faleminderit që jeni me ne. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Fillimisht, cili është komenti juaj për atë që po ndodh në Zvërnec dhe reagimin qytetar? E kuptoj fort mirë reagimin qytetar, sepse ka disa arsye pse po shohim pikërisht të reagim. Fillimisht kemi të bëjmë me grupet shqetësuara për impaktin mjedisor që në fund të ditës çdo ndërhyrje ka në mjedis. Ka nga ata që shqetësohen që po aplikojmë shumë këtë konceptin e tokës bosh, pra duket sikur në qoftë se nuk ka prani njerëzore aty që të kthejë një aty koktejle, vlera e një mjedisi është e pa konsiderueshme. Ndërkohë nuk kemi të bëjmë me toka bosh, kemi të bëjmë me hapësira në të cilat gjallojnë specie në rrezik shtukjeje, hapësira të cilat i shërbejnë ruajtjes së balancave natyrore, po përpos po themi shqetësimeve lidhur me impaktin mjedisor, ka edhe aspekte të tjera. Unë do ndalem pak te fusha ime që është ajo politikbërjes, transparenca. Pra, ne nuk kemi realisht një projekt të konceptuar. Nga ana tjetër, mungojnë studimet e thelluara për impaktin në mjedis, nuk kemi një dokumentacion të plot, ne në Shqipëri kemi ligje për konsultimin publik, po ndërkohë nuk kemi pasur angazhim qytetar dhe angazhim të ekspertëve në forma publike. Incidenti që ndodhi në Zvërnec me në dukje gangster që tërhoqën zvarr një qytetar në sy të forcave të policisë, mendoj që e ka thelluar akoma më tepër këtë pakënaqësi. Dhe si të mos mjaftonte kjo, vum re dhe një heshtje mediatike pas atij incidenti. Po flas këtu sidomos për mediat, po themi më të mëdha, më të fuqishme, dhe sigurisht që kjo e shton akoma më shumë revoltën, sepse ngre dhe një farë dyshime te qytetarët përderisa media nuk po e transmeton. Madje përkundrazi, atë ditë që ka ndodhur incidenti u transmetua një deklarat e investitorëve të presupozuar. Kjo ngre dyshime të qytetarët që ka diçka këtu që nuk shkon përderisa nuk po transmetohet lajmi. Kështu që ka disa arsye pse po shohim këtë situatë që po shohim. Në fund është dhe aspekti ligjor, jo më larg se dje unë lexova në lajme që po hetohet sa i përket dokumentacionit të shëquajtura veprona private në këto zona. Pra dyshohet për parregullsi në dokumentacion, po kështu edhe investigimi që u publikua nga gazetarët e Reporterit, pjesë e rrjetit investigativ BIRN, që për hir të së vërtetës është një nga rrjetet investigative me reputacion më serioz, sidomos në rajon. Pra, janë shumë aspekte që nga impakti mjedisor, që te mungesa e transparencës, te incidentet që ndodhin, te heshtja mediatike, si dhe dyshime mbi parregullsi ligjore. Domethënë është një shumësi arsyesh që shpjegon pse po vërejmë këtë situatë që po vërejmë. Sa efektive është kushtëzimi i Bashkimit Evropian në fushën e mbrojtjes së mjedisit kur bëhet fjalë për interesa të mëdha ekonomike dhe politike? E kuptoj edhe ngacmimin e pyetjes suaj, sepse sigurisht këto debate janë edhe brenda Bashkimit Evropian, është një farë ndonjëherë pakënaqësie që BE-ja predikon, por jo gjithmonë zbaton atë që predikon. Megjithatë, për të qenë realist, paktën nga çfarë kam parë unë nga reagimet e Bashkimit Evropian për këtë pjesë, shqetësimet janë të vazhdueshme në të gjitha raportet vjetore të fundit të Komisionit Evropian për Shqipërinë. Madje komisioni është shprehur edhe me shqetësime specifike sa i përket projektit të aeroportit, për shembull, atë aeroportit të Vlorës.
po themi reagim të fundit të Komisionit Evropian ndaj antarëve të Parlamentit Evropian, cilët erdhen me një pyetje sa i përket këtyre projekteve, po themi të predispozuara. Reagimi ishte i qartë që Shqipëria duhet të përmbush standardet evropiane për mbrojtjen e mjedisit, jo vetëm në parafrimin e legjislacionit, por edhe sa i përket zbatimit të përgjegjësive që lidhen drejt për drejt me Natura 2000, që është dhe gurthemeli i politikës së BE-s për konservimin e biodiversitetit. Shiko, unë mendoj që BE-ja do dalë me një reagim sepse duhet të dalë, por sigurisht ngjarja ka përshkallëzuar shumë shpejt dhe ne e dim që reagimet e institucioneve, organizatave kaq të komplekse si Bashkimi Evropian jo gjithmonë vinë në mënyrë të menjëhershme, teksa eventet janë duke u zhvilluar. Pra, ju kuptoj. Dhe ata në një reagim zyrtar kanë thënë që po monitorojmë situatën, por sigurisht ky rast është një test shumë i fortë si për Shqipërinë në rrugën e antarësimit në BE, po ashtu edhe për Bashkimin Evropian për zbatimin e direktivave të veta sa i përket zhvillimit qëndrueshëm dhe mbrojtjes së natyrës. Dhe meqense jemi këtu, sa mendoni se mund të ndikojë në vlerësimin që Bashkimi Evropian do t'i japë Shqipërisë për kapitullin 27 mbi mjedisin dhe klimën, rasti i pishporonartës? Shiko, unë mendoj që jemi në një pikë shumë të ndjeshme, sepse para pak ditësh Shqipëria në fakt u përgëzua nga Bashkimi Evropian si vendi i dytë në rajon, pra pas Malitzi, për mbylljen e, po themi, fazave të ndërmjetme, kështu që në këtë pikë kjo situatë ne nuk na ndihmon. Pra bie ndesh pikërisht me këtë lloj, po themi, përgëzimi që kemi marrë si shtet në rrugën drejt Bashkimit Evropian. Kështu që mënyra se si do të menaxhohet kjo, unë e quaj krizë që po ndodh, mënyra si do menaxhohet ky lloj debati do ketë pa diskutim ndikim, po jo vetëm në kapitullin e mjedisit dhe klimës, sepse këtu kemi të bëjmë edhe me aspektin demokratik. Pra këtu kemi të bëjmë me çështje që lidhen me transparencën, me çështje që lidhen me angazhimin qytetar, po kemi të bëjmë edhe me incidentin që ndodhi, që është i paimagjinueshëm në një demokraci, është realisht është shumë i rëndë. Kështu që kemi të bëjmë edhe me aspekte jo drejt për drejt mjedisore, por me aspektin se si po menaxhohet e gjithë situata dhe nga ana e standardeve, po dhe nga ana procedurale e politikbërjes. Si patju deklaratat e kryeministrit Rama një ditë më parë në lidhje me këtë çështje dhe argumentet që ai dha? Në bazuar në një gjykim shumë të ftohtë dhe profesional, reagimi i kryeministrit mu duk sikur kishte një farë tendence për të evokuar një rëndesë emocionale dhe ndoshta dashur pa dashur nxiti dhe një farë polarizimi në shoqëri që në gjykimin tim në këtë lloj situate kaq të përshkallëzuar është krejt i panevojshëm dhe nuk i shërben debatit. Çfarë dua të them me këtë? Kryeministri u mor për shembull dhe me disa elemente konspiracionizmi që kanë qarkulluar, të cilat siç kanë qarkulluar në mediat online, po ashtu dhe janë përgënjeshtruar në mediat online, që ja kanë qenë të bëra video flamuj me inteligjencë artificiale. U mor pastaj pak me pjesën po pse reagon Greqia, pra hodhi dyshime që përderisa Greqia po reagon në një farë mënyrë ndoshta, kjo po themi mund të lexohet si kur nuk na e do të mirën. Pastaj u foli dhe për ata që manipulojnë këta, domethënë, si thua, kishte një farë devijimi që
në elemente që në gjykimin tim si politologe janë të pa dobishme për debatin aktual. Depolarizimi që u vërejt në atë reagim ishte edhe përmes këtyre deklaratave që o je për investim, o je kundër investimit. Pra u bë si një farë ndarjeje me thik që o duam investim, ose duam investim. Në fakt, pyetja që shtrohet sot nuk është a duam apo s'duam investitor, është çfarë lloj investimi po kërkojmë në vendin ton në periudha fatgjatë që përmbush ato 3 shtyllat e zhvillimit qëndrueshëm. Sepse që të kesh zhvillim qëndrueshëm, duhet të kesh jo vetëm zhvillimin ekonomik, po duhet të kesh mbrojtjen e mjedisit, si dhe gjithë përfshirjen sociale. Dhe ndoshta shqiptarët prandaj janë si qytetarë dhe më të ndjeshëm, sepse ne kemi parë sidomos me turizmin në vijën bregdetare që gjithnjë e më shumë bizneset tentojnë, po themi, ose të tërheqin ata turistë që janë pak më të kamur, ose po shikojmë her pas here edhe spekulime me çmimet. Pra, në një farë mënyrë vit pas viti po vështirësohet aksesi ndaj këtyre zonave pushuese, po themi për qytetarët e thjeshtë. Dhe për këtë arsye, duke parë eksperiencën me turizmin që kemi pasur këto vitet e fundit, ndoshta dhe një farë sensibiliteti sa i përket gjithë përfshirjes sociale është automatikisht më i lartë. Kështu që në këtë optik mendoj që ai lloj reagimi duhet merrej më shumë dhe të adresonte drejt për drejt të gjitha ato pikat që unë parashtrova në fillim, të cilat e kanë rënduar këtë situatë deri në momentin që po e shohim tani. Pra, dhe mendoj që është dhe në interes të cilit-do kryeministri dhe cilës do qeverie që të ketë transparencë për këtë çështje. Më kupton sepse të tilla projekte kaq të mëdha vinë edhe me rreziqe reputacioni. Pra, po të përmendim, jo më kohë të përmenda dhe jo vetëm hetimin e spakut, por edhe investigimin që kanë nxjerr Birn. Për shembull, mendoj që mediat, ndoshta më tepër se me artikullin tim që unë fakt e kam shkruar në një media të huaj, duhet merren pak më shumë edhe me këtë investigim, sepse është një investigim shumë i detajuar dhe mendoj edhe për çdo qeveri që është palë në një investim apo kërkon të zhvillojë vendin, është një rrezik shumë i madh për reputacionin. Ju kuptoj. Ndërkohë, po. Yes. Kryeministri argumenton se zona është e kategorisë 5 sipas IUCN-s dhe lejon aktivitet ekonomik. A e zgjidh kjo debatin ligjor dhe mjedisor apo mbeten ende pikpyetje të tjera? Shiko, disa grupime mjedisore që janë marrë prej vitesh me këtë debat, me këtë temë, e kanë ngritur dhe këtë aspektin ligjor si problematik, sepse pretendojnë që është kryer ky ndryshim, si thua pikërisht për të lejuar këtë lloj ndërhyrjeje. Dhe ky lloj ndryshimit, po themi me çka kam lexuar unë që presupozojnë edhe këto grupime, ka thjesht si qëllim që të realizojë këtë lloj projekti për shkak se në vazhdim, duke qenë se ne duhet parafrohemi 100% me standardet evropiane, do të jetë, po themi, deri diku e pamundur, sepse ligjet nuk kanë fuqi prapavepruese. Për çfarë, domethënë, ky, po themi, unë po i bëj një rezume pretendimit të grupimeve që kanë punuar më nga afër me këtë çështje. Dhe këto janë pika që duhet sqarohen për opinionin publik. Sa problematike është nga pikpamja e qeverisjes fakti që vetë kryeministri pranoi se ende nuk ka një studim të ndikimit të këtij projekti në mjedis? Pa diskutim që është shumë problematike. Unë jo më kohë të përmenda që rruga, po themi, ndikimi dhe në rrugën tonë drejt Bashkimit Evropian nuk do ketë të bëjë thjesht me kapitullin e mjedisit, por dhe me këto standarde demokratike të mirëqeverisjes. Në praktikën më të mirë të angazhimit qytetar, informimi dhe konsultimi duhet të ndodhë në çdo etapë
të një projekti. Pra, jo vetëm në pjesën që tani kemi një projekt shumë të mirë menduar specifik dhe do ta diskutojmë, por që në fazat e para të idesë, të konceptit, të rishikimit, të projekteve zyrtare, pra dhe pastaj edhe në fazat e zhvillimit dhe përfundimit, pra që të kemi, po themi, që të arrijmë këtë standardin ideal të mirë qeverisjes, duhet marrim parasysh këto hapa. Dhe momentalisht nuk i kemi. Kryeministri, siç e thoni dhe ju, e pranoi dhe vetë që duke qenë një ide shumë komplekse, nuk ka një projekt specifik dhe për këtë arsye nuk ka as impakt, vlerësim të impaktit në mjedis, po duket sikur po ju kërkonte qytetarëve të tij që ta thjesht ta besojnë. Më kupton që kur ta shikoni ju se çfarë gjë e bukur do bëhet aty, që nuk e ka gjithë rajoni, gjithë Mesdheu, gjithë Europa, pastaj do ta shikoni mirë, po nuk funksionon kështu. Më kupton, edhe sikur të kemi të bëjmë me njeriun më të kulluar dhe me qëllimin më të mirë mbas një projekti, nuk funksionon në këtë mënyrë. Pse? Sepse rreziqet për këtë lloj ndërhyrjeje, sidomos për resorte luksoze dhe investime kaq të, po themi, me sa përflitet kaq të mëdha, rreziqet janë shumë të larta. Kështu që nuk mundet të ecet me këtë frym për shkak se dëmet që mund të ndodhin mund të jenë të parandalueshme. Faleminderit shumë zonja Kodashishit me ne. Faleminderit juve. Ditë mirë.